Ejo, i ashti ti nuk kem njef, për mu nuk ka materiale. Ftyrën e kom qef, kur kom bove për penale. Ruem shto më met, mos me ram durët e dajve. E kin e kom bes me zhjith problemet personale. Këtu janë disa personaje, që po du për balje. Këtu diçka nuk është normale, kjo rrug nuk ka rrug dalje. Unë e jom the best, kjo nuk është veç palje. Prova ti kom ek, nuk janë gjep në vend gjoja. Ata nuk kanë bo më kate, vesh në përjetën sociale. Me mu nuk përshtaten se as gjo se kanë reale. Me mu as nuk maten as nga grupet rivale. Me në nuk përplasën se ishe në përspitale. Kur kom njës më bojë, po kom në karjerë në kriminale. Kom një shok që punon ke agjensia funerale. I që pushteti jatë është diçka momentale. Unë dhe të mbërën për një akë 27. Mirë se vjene për këto lagje, ku një e shumë krisma. Gjithka është anormale, kur e merë me statistika. Ata nuk janë tu me mu dhe dun me po kritika. Tu vjen me kom të tuja, përfundon me baterica. Gjithka e kom jetu se kom lidzu në për libra. Gjimu mbon zemra, nuk më mbon paraqitja. Yeah, nuk më mbon paraqitja. Gjimu mbon zemra, nuk më mbon paraqitja. Pa! Hajde ja. Ketë bashkë bojna na pa! Hajde ketë bashkë bojna pa! Hajde ketë bashkë bojna pa! Hajde ketë na bojna pa! Hajde ketë na bojna pa! Pa pa! Hajde ketë na bojna ja pa pa! Pa pa! Brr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 r